Ne jemi klubi Mountain Hikers nga qyteti I Gjakovës. Pasioni jon është ecja në natyrë. Këtë pasion e ndajmë njëri tjetrin çdo të diele, duke eksploruar vendet më të bukura që na rrethojnë. Unë dua malet sepse më pëlqen të shoh botën nga larg. Qëllimi jon si klub është inkuadrimi I fëmijëve në sportin e ecjes malore. Ne duam t'i japim atyre një ditë ndryshe, një ditë e cila do jetë shkëputje nga bota virtuale dhe nga rutina e përditshme. Ne duam t'i dhurojmë atyre një hapësirë të reflektojnë tek vetvetja, duke krijuar kështu një jetë sociale sa më të pastër. Përmes ecjes, kampingeve që do jenë të mbushura me plot aventura dhe lojra të ndryshme në natyrë, ne do arrim t'i kulturojmë fëmijët dhe t'i socializojmë ata mes vete. Unë dua të shkoj në kamping me tën. Klubi Mountain Hikers dëshiron t'i dhurojë fëmijëve një ditë në javë, duke filluar që nga muaji I maj e më tej. Unë dua të shkoj në aventura me motrën time. Për të bërë këtë plan të mundshëm, na duhet një mbështetje më e madhe. Unë dua të ecë në natyrë që të shpenzoj sa më shumë kohë me shokun. Për realizimin e këtyre aktiviteteve, do na duhen pajisjet adekuate, si për ecjen dhe si ashtu për kampingun. Se të mos ndjekje me atë, asgjë nuk është e paraqitur. Çantat të shpinës, tendat, shkupin për ecje, radiolidhjet, transporti do mundsojnë realizimin e aktivitetit në mënyrë sa më adekuate. Bashkohu me Mountain Kids.